nëse gruaja, nëse burri bën një marrëdhënie seksuale me një person, me një grua që ka infeksion mykotik, ai ia jep gruas tij kur bën marrëdhënie. Kështu që nëse nuk shërohen të dy, këto quhen infeksione seksualisht të transmetueshme brenda çiftit. Këto ishin ato thamne specifike. Oh. Jo specifike janë infeksionet bakteriale, infeksionet janë që nuk hyn ke sëmundjet seksuale. Por kemi mykoplazma, uroplazma. Janë të dy infeksione seksualisht transmetueshme brenda çiftit. Do me thënë, nëse njëri është infektuar, infektohet dhe tjetri. Nuk do të thot që ka kaluar me gratë të tjerë ose me meshkuj të tjerë, por që ndronë brenda çiftit. Ajo që duat përmënd është klamidia. Një, është herpes simplex virus. Dy, është human papilloma virusi. Tre, edhe AIDS-i. Tani, në kuptimin e fjalës, klamidia është një infekcion seksualisht transmetueshëm, vetëm dhe vetëm e marrëdhënia seksuale. Dhe shkaktari është tripolema pallida. Dhe kjo... Janë terma mjekësor që janë pak vështirë për të memorizuar. Por, klamidia ka një gjë. Jep të gjitha shenjat e inflamacionit, jep dhimbje, jep skuqje, jep djegje, jep urinim të shpesht, kontaminohet me urinimin, dhe diagnostikohet vetëm në ekzaminimin e kulturës vaginale për klamidia, dhe klamidia ka një problem shumë të madhë, sepse ajo futet në gjak, dhe mandej efekti edhe ndërlikim më serios është, sepse ajo fillon të infektoj organet genitale të brëndshme, kryesisht tubat uterine, dhe ndërlikimi më serios është infertiliteti, pa mundësia për të ngelur shtatzare. Pra, këto lloj infeksionesh janë shumë serioze me pasojë, pra jo thjesht mund marrësh një mjekim për të ulur këto inflamacione dhe problemet. Shumë e drejtë. Pasohet edhe në problemet tjera. Shumë e drejtë. Dhe ajo të aty është shumë e drejtë. Dhe kjo kërkon një kohësisht dhe një mjekim në momente të menjëhershme, sepse duke u kronicizuar, ajo femër ose i mashkull bëhet jo vetëm burim i infeksionit për të tjerët, por me kalimin e kohës, zhvillimet që ndodhin në organizëm krijojnë infeksione të organeve genitale të brëndshme. Është qartë.